Mirdita, sot në Këshillin e Ministrave, morëm një vendim të rëndësishëm që lidhet me pagat e pedagogëve në të gjithë universitetet publike në vend. Është një vendim në fakt për cilin ne po punojmë prej disa kohësh në bashkëpunim të ngushtë me vetë universitetet, që nga rektorët, po dhe stafet dhe gjithë komuniteti i pedagogëve. Konkretisht, sot kemi vendosur që pagat e pedagogëve të rriten deri në 15%, ku 7% do të mbulohet nga buxheti i shtetit, ndërkohë që pjesa tjetër do të paguhet nga vetë universitetet në varësi të ardhurave të tyre. Pra, kemi kufirin minimal 7% rritje pagash dhe kufirin maksimal 15%. Deri në 7% i paguan buxheti i shtetit, pastaj janë vetë universitetet me autonomin që gëzojnë, me vendimarrjen e tyre në senatet akademike dhe bordet e administrimit, që mund të miratojnë edhe rritje përtej këti niveli minimal. Dhe këtë rritje do të ambulojnë me të ardhurat e tyre. Është një vendim i rëndësishëm që në fakt nxit edhe rritjen e performancës nga vetë universitetet, sepse duke rritur më shumë të ardhurat e tyre, natyrisht rritsin dhe më shumë mundësin për të rritur pagat e pedagogëve. Por, unë duhet të theksoj që mbështetja e qeverisë shqiptare për universitetet dhe për pedagogët nuk është vetëm rritja e pagave, ka dhe shumë aspektet të tjera, duke filluar që nga mbështetja e kërkimit shkencor, infrastrukturës o universiteteve, për të cilat ne gjatë viteve të fundit e kemi rritur ndjeshëm mbështetjen.